Rikthehemi sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë dhe do të shkojmë tani në një lidhje live me kolegun Erjon Skëndaj, i cili do të na informojë për situatën COVID në vendin tonë. Ai është stacionuar si gjithmonë në një nga spitalet COVID, saktësisht tek COVID-1 ose infektivi. Erjon, përshëndetje. Përshëndetje Ola. Në fakt situata gjatë paraditës sot më ka qenë e qetë. Ka patur vetëm një urgjencë mjekësore mbritur rreth 1 orë më parë. Një moshuar rreth të 70-ave në gjendje të rënduar shëndetësore, sepse është transportuar nga autoambulanca drejt hyrjes me karrocë. Ndërkohë që rreth 30 minuta më pas, një trup i pajet është nxjerr nga spitali dhe është dërguar drejt morgut. Nuk kemi asnjë informacion për të ndjerë në për cilat ju po flisni, po. Ndërkohë që pikërisht, ndërkohë që pas transportimit të trupit pajet në morg, ka qenë me të njëjtin automjet, është nxjerr nga spitali një grua e moshuar rreth 80 vjeç, e shëruar, e cila është dërguar drejt banesës, e thash, me të njëjtin automjet me cilin trupi pajet është dërguar në morg. Ndërkohë që ka rreth 10 minuta që ka mbritur një autoambulancë Kavajës, nuk shohim të zbres ndonjë person i smur, me shumë gjas do të ketë një të shëruar apo të negativizuar nga spitali infektiv që do ta transportojnë drejt shtëpisë, pra drejt qytetit Kavajës. Me shumë gjas them sepse deri në këto momente autoambulanca është e parkuar para spitalit infektiv dhe nuk po lëviz. Ndërkohë në spitalin tjetër, në spitalin e sanatoriumit, situata vijon të jetë stabil. Ky spital pret prej datës 15 shtator dhe të smurët e kryeqytetit që kanë edhe peshën më të madhe të numrit të shtruarve, por edhe fatkeqësisht dhe të jetëve të humbura. Kështu në spitalin e sanatoriumit gjatë ditës së djeshme kanë mbritur 8 urgjenca mjekësore. Për sot nuk kemi informacion. Spitali është gjysëm i mbushur me pacient, sepse nga 210 që ka kapacitetin e shtuar pas hyrjes së këtij spitalit në listën e spitaleve COVID, aktualisht ka rreth 100 të shtruar, ndërkohë që në infektiv ka vetëm 7, ka rreth 7-10 persona të shtruar. Gjithsesi, Ministria e Shëndetësisë në raportin e fundit ka raportuar rreth 203 të shtruar, një shifër që nuk përkon me shtrimet e reja në spital, sepse mesatarja ditore në të dy spitalet shkon nga 10 deri në 12 shtrime, ndërkohë që nga informacionet tona kemi mësuar që numri i personave që lën spitalin për shkak të shërimit është thuajse i barabart ose herëherë edhe më i madh se sa personat e shtruar. Por ajo që vjet re dhe që gjithnjë më shumë po forcohet si ide është fakti që vetëm 1/13 apo 1/14 e personave të cilët preken nga SARS-CoV-2 vinë në spital. Pra, thuajse 95% vijojnë trajtimin në shtëpi me kura mjekësore që përshkruan nga mjeku i familjes ku kryesisht mbizotron antibiotiku, ndonjëherë edhe dy antibiotik një herazi, kortizonikët që jepen 100 kryetar radhës dhe hollusit e gjakut bashkëqyruar me vitamina C dhe vitamina B. Ndërkohë që një tjetër informacion që vjen nga spitali i infektiv ose spitali COVID-1 është fakti se nesër me shumë gjas doktore Silva Bino, kreu i drejtorisë infeksioneve, pra smundjeve infektive në Institutin e Shëndetit Publik mund të lërë spitalin. Mjekja e njohur ka qëndruar në spital rreth një javë, ajo ushtrua të shtunën e kaluar me disa komplikacione që sipas mjekëve ishin dhe konsideroheshin të lehta, me një pneumoni vetëm në një rinkra, pra një vatër e lokalizuar, ka qëndruar në spital rreth një javë dhe me shumë gjas, thon mjekët, nesër mund të lërë spitalin në varësi të gjendjes së saj shëndetësore që relativisht ka qenë e mirë, nuk është trajtuar me oksigjenoterapi, pasi nuk ka patur insuficiencë respiratore si në rastet e rënduara. Dhe gjithnjë sipas mjekëve, mbajtja e saj në spital ka qenë më shumë për arsye sigurie, për të mos patur komplikacione, siç rëndom ndodhin për shkak të COVID-it që i kemi dëgjuar, sikundër janë tromboembolit pulmonare apo infarktet si shkak i trombozave. Kjo është pak a shumë një panoramë në të dy spitalet. Ne vazhdojmë të monitorojmë situatën, por që relativisht situata vjen të jetë e qetë, e qëndrueshme, pa flukse urgjencash dhe se pjesa më e madhe, sikundër thash, vijojnë trajtimin në shtëpi,
me kura të shtrejnëta që shkojnë nga 100 deri në 300, ndoshta edhe 400.000 lekë, dhe herëherë edhe me trajtim të përmes maskave të oksigjeni, pra me oksigjenoterapi në kushte shtëpie. E kuptoj. Erion, në tërsi ndërkohë, përveç informacionit që ju grumbulloni, sigurisht për situatën me koronavirus në vënd, në tërsi, si vion puna në shërbimet e tjera të qëndrës spitalore universitare në Tereza? Atëherë, puna në shërbimet e tjera nuk mund themi se vion normalisht për shkak të protokolleve COVID. Thuaj se në të gjitha spitalet, në të gjitha klinikat mjekësore nuk lejohen familjarët, vetëm në raste shumë të rralla në një familjar mund të hy brënda në pavion, kur i afërmi është i pamundur, kjo për shkak të rrezikut të madh që mund të paraqes virusi nëse përhapet në klinikat mjekësore, si kundër ka ndodhur dhe më herët, ku kemi parë dhe klinikat caktuara të mbyllura deri në momentin kur janë rikuperuar, pra është rikuperuar personeli mjekësor që ka qëndruar i karantinuar për 14 ditë, pra punohet me kapacitet të reduktuar. Kjo edhe për faktin se urgjencat e smundjeve të brëndshme që prej, le themi, rikthimit të situatës së vështirë në të dy spitalet, janë transferuar sërish në spitalin e traumës. Për Djedhoj, këtu operohet vetëm me urgjencat e smundjeve të zëmërs, kardiovaskulare, smundjeve të tjera që janë smundjeve ishemike të trurit, por smundjet, ose më saktë, urgjenca infektive ka mbetur, le themi, pas zot, sepse për aq kohë sa spitali është kthyer në spital COVID dhe urgjencat infektive, ato që janë, referohen në urgjencën qendrore, ndërkohë që funksionon edhe urgjenca pediatrike, por pa volum të shtuar, pra nuk është se ka një numër të shtuar. Por sa i përket urgjencës, një nga urgjencave më kryesore në QSUT-ë që janë sëmundjet e brendshme, ato vijojnë ta kryejnë funksionin e tyre në spitalin e traumës, ku aty ndodhen të mbivendosura përveç urgjencave të vetë traumës dhe urgjencave të QSUT-ës, erdhe urgjencat e tjera që vijnë me sëmundje pulmonare, për aq kohë sa spitali COVID-2, pra sanatoriumi është i mbyllur dhe është i kthyer në COVID, të gjitha urgjencat e smundjeve të mushkërisë që janë kirurgjikale transferohen tek trauma. Pra tek trauma janë të mbivendosura tre urgjenca njëherazi, pra është një ngarkesë shumë e madhe pune që vështirëson realisht edhe trajtimet e urgjencave mjekësore, duke qenë se numri i sallave është po ai që ka qenë që kryet herës për smundjet e traumave të rënda, ndërkohë që në të njëjta salla do të duhet të operohen në raste urgjente edhe rastet që vijnë që deri dje operoheshin në QSUT-ë apo tek spitali sanatoriumit. E qartë, Erion, faleminderit për informacionet e përcjella në studio.